Mirë që po na pinë gjakun komunistat, po nuk i mushet mendja asnjë komunisti të ti. Pse Allah, ça ka kësaj radhe? Si ça ka ti? Po, po ne po shpresoshim të na ngretë pensionin, ky na ngreti çmimet trefish ti. Pa marrë akoma pensionin e parë me nja 2000 lekë qelbët ngritje, çmimet këte kishin bërë namin, kishin shku në hava ti. Po mirë, po mor tani, akoma si jeni mësuar e kështu vjen ajo të rritet dy. Ore, s'blen dot gorgonzolën, e s'blen dot avokadon e. Po, po. Na s'po blejmë dot grosh ky, thot gorgonzola avokado. Fal ti flas unë çik, o ti Viso. Urdhë. Ti se ti e më me kom tok. Po, A po. ka plas lufta në Iran? Po. A kur? Projektit. Ka plas. Ka plas për lufta, rritën çmimet, ç'a ti bëj ai? Ç'a ti bëj Rama çmimeve? Ç'a ti bëj ai? Ti bën Ç'a ti bëj ai? Ngrej duart nalt. Po, ti ipi vetë vaporit të Po ti kaloj i atje. vetë vaporit. Ore ti. Po dole ti se në 45-ën kur kam le unë, Aha. luftë kena kenë ti, po nuk u ka ngrit çmimi. Ça çmimi? Po ku Çmimi kishte kujt? nafta atë? Ku Po ka? na, Po ku S'kishte ka? nafta vlla. Kishte dru. Dru. Kishte qymyr. Po. Po ti. Po. Por pas ka pas naftë, re, po mirë dru e qymyr. Naftë, ku ka pas naftë atë? Si ere Të ti. drejt kjo se në vitet 400 kur kam lindur unë me Skënderbeun, që na luftonte turku, ti. se ngriti çmimin e jonxhës ai. Ha ti. Se s'e ka ngrit çmimin gjahan dhe kali jonxh. E di pse? Në naftës ishte O ti. xhaxh, sepse edhe jonxha dhe druri dhe gjëra prodhoheshin në vend, nuk e importoje gjë andej. Po pse e importojnë të ti? Po sepse nuk prodhohet në vend. Prodhohet normale. aty. Ku Se prodhohet? në kohën e Rroftë Sali Berisha, Ha. nuk kishim ne naftë veni, pse prodhohesh atëherë? Kishte naftë ballçi origjinale me 600 lek litri pa Po, plum. po, Me maks, plum. maksimumi atëherë vajti 800, e mbaj mend. Dy javë, masanej ra prap. Po, po, nuk Po, bëj, të shpirti nuk aty. bëj, jo, nuk Shikoje bëj. aty te tabela karburantit thoshte Nuk bëj, naftë jo. ballçi me plum. O Viso e ka thënë Rama që nafta ballçit nuk bë. A, s'bë. Jo, s'bën, s'bë, Po kur s'bër veis, Aha. pse gërmojnë ta nxjerrin naftë edhe ja shesin kujt ja shesin Po, ne. hedhin gjithë ato lek aty Ha, ti. domethënë. Kujt aty ha. e kanadezëve? Po ajo naftë vje prap këtu aty, nafta ballçit, po thjesht e çon ne për ta rafineru. Po, po Po kështu ti është. se kanë prish rafinerita. Po pra, Po kur kush e s'ke ka rafinerit- prish rafinerit o Viso, o Viso? Unë jo, unë jo njërë. No, e kena prish. A i prishet ju? Po, e kena prish. Na se Se kanë njëshe. qenë vepër komuniste. E ne tha Sali Berisha, rrof Sali Berisha, tha prishini këto se janë vepër komuniste se do bëjmë të reja. Po Pa, ça pse si pa- komuniste, ça komuniste se ne me punë vullnetare i bëmë amare. Po gjithsesi Jo, aty. Erdhën kinezët më duket i bën atëherë apo? Po ça kinezë, unë isha kinez me këte. Po ça thua amare. Po prap se prap vepër komuniste ka qenë edhe ne i prishim se do t'i bëshim prap. Po mirë gjithsesi, më fal ti Ha, ti. Viso, pse se bot? Nuk i bëm se e kishim lënë për t'i bën 2013-2014, po ju na rrëzut prej pushteti, morët pushtetin e nuk i bot. Se si boni ju? Jeci ters. Ha, ti, jo, se si bojnë ta që kanë 13 vjet pushtet aty. A, po jo, do i Se e bajna. japin të hujve naftën dorë ti, naftën e Ballçit, naftën e Marinzës, naftën e Kuçovës. Se Po do t'i Se bëjmë këta i dhanë të huajve, po të paktën i dhanë një copë det, një copë tokë, po jo naftë. Kush e naftën jo. Juve. Ja, ti, po lene ti se s'kemi dhënë nga gjëna. Ore Ka thonë bankersi ka Rama- që atëherë, bankersi ka qenë kohën e Rroftë Sali Berishës. Ka e, që në kohën e E, komunizmit. po bankërsi na i linde naftën tonë, kishte naftë Ballçi, merrte, na, një po që tash Po, Jo tash, ne do hapim, ka thonë Rama, Hë? që do hapen katër rafineri të reja. Kur Po. pra ma, kur Do të hap- vdes unë, kur të mbi bari, Jo, do hapen shumë shpejt, do hapet një keqeratori Qoftë tjetër. se je gjallë, kur t'i boj të rafinerit, do ma bishi bidon naftë Ballçi aty ke qivuri aty. Po do ta ndezë edhe cigare. Ma, pra, ma. Po hikë gamor, budalla. Ike, ike. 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 Se të Po falë do aty. do bëhen Kur inxherator. do i boni, kur? Po do bëhen, jo incenerator ti Viso. Ah, më fal. Do bëhen rafineri. Po, Një bravo. një me inceneratorin e Fierit, Ah. një me atë të Elbasanit edhe dy një me këtë të Tiranës, Po, me do që Tirana bëhen. është më e madhe. Do E bëj para katër- punës, do bëj katër, inceneratori i Elbasanit nuk puno. Në Tiranë s'ka, në Fier s'ka. Ku do i boni? Pse Aty, rre, pra. do, komunist? do bëhen katër rufjaneri ere. Po, A, si të shiko, maskohet o, ti. xhaxh, ata prandaj nuk i bën inceneratorët, që tek ai vendi që është bosh në Tiranë të bëj rafinerin. Po pra, Prandaj se po bëri. si po pra, si po Me pra. këta, do me thënë me këta jerë ti? Po jo, Po jo, jo po pra, S'ka jo, lidhje, jo valla. po pra, jo pra. Se çe po kështu ti me ti Viso. Ja ta shpjegoj që se ka qenë brigadier, E, he. o gjysho, po vetë e keni fajin o burra, e votoni, e mbani në pushtet, e Po t'ja ne qa, na e qa. bore, ne na e bore, Po juve e po bëna. ne na e bo që po e majnë pushtet ti. Kush po më pushtet e valla? Në ti. Jo, jo jeni me Salën, ne po thojmë, ne të PS-s. Po. Unë, ky jo, ky se ky është letu nga trut po. Po mos jetë Sala. A, po të mos e Sala, po, aty ke drejt, jo, më vjen keq. Se po të mos jeni ju, po të mos jenë këta fisok, kanë drejt. Ne as dy ditë nuk rrejmë ma. Pra ne po them aty. Ja, më vjen keq. Unë heq kapelen. Ja, po. Heq kapelen. Jo, po na keni thon, më fal ti, fal pas bëhet mundi komunist. Se na kanë thon, na kanë thon sa të plasi Shpiragu, po do bëhet nami, Po, do do vej plasi nafta me pra. 100 lekë ku është Shpiragu ti. Ja, për prit pra se Shpiragu kishte Në qenë. Berat është Shpiragu. Ku është nafta, e nafta? Ha, Po pra, se ishte nafta arabe, ishte më e mirë, tha. Ajo ishte Ha, ku është? Po, ha, me të ajo rënë? se nuk bëdhe ajo, është kështu Pse? ka i çik skadencë. Si Ishte s'ka bërë? pjekur akoma. Nuk është pjek akoma se e shohin ato inxhinierët e në thënë sa të bëhet, sa të marrë atë thartinën. A, është bërsir akoma. E pra ha? se është bërsi, e ke parasysh? Po i Rama do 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 është bëhet, musht, është është garant që musht ka. akoma. Po pse s'shkoi Rama ta provoj? Po se nuk i do trapi. Është po. A ka harru me të pyet ty. Po të mpysi, Pa, se ja, janë se- popull. pa, E se ne s'ka e ne pyet ty e ne ata, na kur- po e marrë pushtetet. Pa se kur u bë ligji Shpiragut s'kam pyet ty ato. Pa, se e Je, ti, komunist. o, Ara, o, hajde ej, gjyshe o, mos u ej, zini, o gjyshe, o Tashi. gjyshe. Keni keni qenë në një parti bashk, pionera bashk. Po, pra, ha, pra, pa, thuj. Fatosa bashk. Qa zini? Po thuj pra. Që është e vërteta këna kenë. Me Po, pra. Bashkë kemi qenë, pasaj 90 që u bë me PD, që me PSD-n me LSI-n. Në 72-shin Unë dola i persekutuar, visi, internum, Doli- ndjekur politik, kupton apo jo, edhe Dola i ndryshova. marum. A, ç'ne? ç'ne? Dole ky në 72-shin më ka fut mu në burg. Bona unë deri në 74-ën, 2 vjet. Jo, ti të ka fut ky e di. A ky ti më ke futë? U maj mend nuk ka Mirë, kam mirë, futë hajde, ka vazhdojmë futë. çik, se Jo, mos e, se kemi ma mend çik që Po më më kush të ka fut në burg? Ato nuk ka ndërmend me nalu o Po, shikojmë çik reklamat, se erdhi momenti i reklamave. Tamam. Unë ato po prit, po prit çka me zor. Po pra, sa ta gjejnë ata kush ka fut kën burg? Gjithë spiuna. Ç'a kush? Ç'a di bësh tash? Je po çatë pjashtë.